Apo në tregon kënd je dal me prit këto? Unë sot jam dal me prit virën. Kret ndrysh o kon. Kret i kon përgjësit kapen, o kon dashnia ma e mirë. Jo në kon kret senet ma të mira. Po ta shka ndryshu. Bëm një nërë kur ardhem, le mi thash bakshordit, po, shumë s'ku ka me, ku shi valadin, mu qmen, po, mu do këshin si vish do pleqin me. Përshënditje. Përshënditje. Apo në tregon kënd je dal me prit këto? Unë sot jam dal me prit virën. Dy kunet edhe kunatën. Apo gëzohesh shumë që po të vinë vjera? Po, shumë, po. Ku jetojnë ata? Në Austri jemi krejt. Na i në orën përshim pak tu. Edhe dole me pritë sot vjerën. Qysh po kaloni këtu? Mirë shumë, valla, mirë shumë, si në Kosovë, mirë. Veni jonë. Pse kjo përshim kështu që ta është një nara dhe në ka fundi janorit? Po, që të kina patë përshimet, këm patë përshim edhe do të rova mardë, më knaqë pak. A keni vrejt që po shkojnë të këtu hitë shumë? Po, shumë i kina po në televizor, kina po tepër të shku, tepër të ikë, po. Në cëtë në vend jeni këtu? Këtu jemi Gjakovës, Gjakovar. Gjakovar. Që a ke vrejt diçka ndryshime në Gjakovë? A ke vrejt që s'ko njerës ose a ke vrejt në njerës? Po shumë, që thashtë, bëm një nërë kur ardhem, le mi thashtë bakëshordit, po, shumë s'ku ka metë, kërku shi valadin, më qmen. Po, më do këshin si vish do pleqin me, ku e di, zdys, po mirë, petë mirë. A me ndonë që kanë me nejtë atje gatë, ose kanë mukëtit? Shola nuk rinë gatë, që ta rinjë në rejë, vëlla, nuk e di për rinjë në rejë, vëq, këta pleqë, tja, këta pleqë, vëq, kanë që me shku pak mi vizitu këta dvet, djemët, vajzat, shtët, për mukëtit, a petë këthehen, po këta të rritë, nuk e di. E ti, a e kom për fillimit atje i jashtë, a ke shku masa në e? Jo, unë e mas martese, unë e kom pat 17 vjetë kërë më shku në Austri, edhe që 30 vjetë... Që ishë njëftu me bashkëshortin? Unë e njëftu me familje, i nërmë kanë lypë, jo që e kom njëftu në vetë bashkëshortin, jo, edhe i nërmë kanë lypë, si pleqët për para, si prind tonë që në konë, edhe u bo puna dhe i në martu, ta është një lumë dërë? Shumë, i kam 4 fëmijë. Që me pas gjellë, thuj. Po, jo. Nuk isha mujtë. Jo, faleminderit, shumë e kam burën e mirë, shumë. I kam 4 fëmijë, kam një vajzë, 3 djemë. Ko kish ku shumë e rej, 17 vjetë. Qështu ka dokë në qatë më? Pak zërë, shumë e rej u konë. Me tonë dikush i të doshë më feju. Ju konë shumë e rej, po, ju mësu dikur, me konë, ju më adaptu dhe tash që... Super, një vajzë e 3 djemë. Djemë pas ke ma shumë? Po, 3 djemë. Ma shumë e dëmë vajzën, a djemë? Po, aloj, nuk e di nështë që kemi vishë një vajzë, po vajzën e du shumë edhe djemë. Normal. Si shok i kam, si shok. Edhe ti e kështë po do kështë e reja, dhe si me konë shokë që e ty ne? Une kur dalë me vajzën, e më thujnë, a ki shokë që a? Jo më rëvojza është, oh, shumë mirë, shumë bukë për në pelqenë shumë. Shumë mirë, balaj, shumë mirë. Po, kështë të tjeta. A ju kështë të gjiru që ka vetreja me martu në moshtë sotin? Jo, bre, se shumë mirë, balaj. Nuk e di tash, për qëtash, për qëtë kohën, se jemi qëtash, jo. Me nështë të duhet pak me vojë pak në sofa, me shiju pak jetën ma shumë, unë të jo. Ok, po më të regojnë, qëka ka posë atërë edhe në kohë tonë pak ma ndryshe? Shumë kohë në kohë ndryshe. A din këtu, po mendoj në këtu sanet i dina, shumë kohën, po mendoj qështë e ke po ti që atë kohën kërë e mërë? Kretë ndryshe o kohën, kretë imi një kohën përgjësit, kapen, o kohën dashnia ma e mirë, jo në kohën kretë senet ma të mira, kretë, shumë mirë o kohën, shumë mirë. Po ta është ka ndryshu, a petë thamë, më mirë se jemi që të kohën, i kemi kretë senet edhe në volitshme. Sa i vlerësojmë që të senet që i kemi? Shumë i vlerësojmë, shumë. Unë e përvejt i po. Unë belqenë që gjithë kohën se jemi qëtash. Të belqenë jeta që e bënë, një shumë mirë. Po, shumë mirë. Cili është mesazhi që kështë e posë që me ndo me krejtë? Ndoshta që ke vrejt diqka që ju mungon njerëzve, e ki qef me ndo, mi u thunë? Mesazhi em, me shuju jetën ma shumë, me pa dashni në mërzveti ma shumë, mu knash minoritetrin, mes me pa gjeluzit ma dhe shumë në mërzveti, krejtë mirë më konë. Cila është jeka më e madhe që e ka lu gjatë gjithë jetës?
Pai, lieka me modhe gjithë jetës që kemi kaluar është kjo periuda e luftës të fundit që janë... Lidhe me punë diçka që ke kalu edhe që thu, unë ja ku marit këto, se ku mbu mund për këtë punë. Dëgjoni, kemi arrit mas pari shkollimin që kemi fillu në kushtet mas tiri, jëmë gjenerata e parë që kam kry klasën e 8 në fshatin tim. Vitin 1962-63. Por çka në krenar që e ke bërë? Pa, jam krenar se për gjitha aty në vështërsive dhe kushteve të vështira ekonomike që i ka pas familia, unë e kom arrit me u shkollu edhe me kry shkollën. Edhe pastaj me vazhdu e jetën pak a shumë edhe me kontribu për venin tim, për familjen time, radhë parë edhe... Kështu që kom fituar një përvoj pune që kom arrit që edhe sot në pension, por nuk nalëm punoj. Qarë pune keni bërë? Kam qenë me profesion, jam jurist, një kohë gjatë kom punue, një kohë gjatë, po 21 vite në Radio Prishtinë, kam qenë staf administrativ, dhe me thonë si sekretari i redaksisë programit foljor muzikore që u të atyre. Ka qenë një punë voluminoze, një punë shumë me përgjithësi. Por kemi pa fëtyrat një ora që janë të Kosovës. A kemi ndu që kemi pa ndo njëherë dhe kemi punu me ta? Pa, jo, për fillim kom menu që ku me di ta do të kemë rast, po po. Jeta më ka ofruar me shumë fëtyrat një oftëra, me punu e qoftë para lufte me njerëzit që kanë qenë atërë në detyrat saktume. Por edhe, sidomos në periudën kur nga kanë largu prej punës, kam qenë si aktivist i LDK-s me presidentin historik Ibrahim Rugovën, kam pas takimet shpeshta, zyrtare dhe private, kështu që... Ka qenë fjalimi i Ibrahim Rugovës që ende e mban mend. Diçka që t'kalon për shtypes e qka ka folaj? Për shumë fjalë që janë të shumë të ndoshta për momentin, po një që më kujtohet gjithmonë kërë kanë kritikue kundërshtarët, e neve që ishëm aty ka një herë i të shumë president, do të reagojmë edhe ne. Jo, thike, ne me punë do t'i eliminojmë gjitha ato. Nuk duhet mirëmi me shkrime e me përlamjen me zveti, po si cili shqiptar është i vlefë shumë për kombin edhe për shtetin. Që është të shku diçka mirë politika në vendin tonë, diçka drejt? Për kundrazi, jo. Për fatkeq, se ne keme nuk krejt diçka tjetër, po ka ndohë do gjona që... Ka po të ngarë matë shumë të këtë politikën që është të ndohë tash? Po që to kundërshtimet edhe, që shme thonë, pa... Kërkush nuk po menon shumë për shtetin edhe për zhvillimin, gjithë kush për veti. Kjo është shumë e damshme, si cili këshyrin vetëm cili subjekt politik i takon, me që ato miret, edhe pse shumë pa drejta i thuhet qoftë për shtetit, qoftë qeveris, nuk është dertë vetëm pse mundën me thonë, ka liria e të shprehunit, është e pa pengume, edhe jo në gjendje gjithë shka me shokë, kështu që kryohet pak nësin popull, për mendimin tim është shumë e dëmshëm. A po të vjen shumë kjo e drejta të folurit në kone sotit? Me të vërtet është e te kalume. Liria e te prume, për më duket edhe po epë mesaje, kohjet të pavë mira, jo të mira që i kontribuin shvillimit shtetit e vendit.